Sansa gjyqësore ndaj shtetasit turk Faruk Fati Ozer shtyrë sërish ditën e sotme, sipas gjyqtarit Elis Dine, i cili drejton gjyqin për ekstradimin e shtetasit turk, arsyet e shtyrjes lidhen me kërkesat e paraqitura nga avokati mbrojtës i Ozer. Ky i fundit ka kërkuar të përkthehen me shkrim dokumentat e hetimit dhe ka kërkuar informacione shtesë nga prokuroria turke, si dhe ndryshimin e gjyqtarit të çështjes. Në deklaratën për mediat, gjyqtari Elis Dine dha shpjegime në lidhje me kërkesën e avokatit. Ditën e sotme seanca gjyqësore u zhvillua, por u shty sërish dhe seanca e ardhshme u caktua në datën 14:09, pra ditën e ardhme pas 30 ditësh. Kjo për shkak se nga ana e avokatit mbrojtës të të kërkuarit dhe të arrestuarit Faruk Ozer u kërkua për jashtimin im si gjyqtar, si dhe u kërkua kohë për të përgatitur konkluzionet përfundimtare. Pasi kërkesa për përjashtim tim gjykohet nga një tjetër gjyqtar i kësaj gjykate, pra nuk e gjykoj unë. Ndërkohë, e qenë se kjo çështje është ka zhvilluar disa seanca gjyqësore, gjykata nuk e ndërprerë shqyrtimin gjyqësor në atë moment, bazuar në 18.2 të kodit të procedurës penale, por vlerësoi të vazhdojë gjykimin dhe ftoi mbylli shqyrtim gjyqësor të çështjes, ftoi prokurorin në konkluzionet përfundimtare të cilat prokurori i parashtroi përpara kësaj gjykate. Lidhur me pyetjen se përse u kërkua ndryshimi i gjyqtarit të çështjes, Dine u shpreh. Nuk u pranua nga ana e gjykatës dy nga kërkesat e përfaqësuesit të shtetasit Faruk Ozer, të cilat u vlerësuan nga gjykata si të pabazuara në ligj dhe në prova, dhe si një mënyrë, po themi, për të kërkuar zvarritjen e gjykimit të kësaj çështje. Kërkesa që kishte lidhje me çështjet e tjera penale. Kërkesa ishte për këtë çështje penale. Kërkoi ti përktheshin disa akte të cilat ne nuk i përkthyem me shkrim, por i lexuam në seancë përkthyesi fjalë për fjalë nga rreshti i parë tek i fundit. Seanca e radhës ndaj bosit turk të kriptomonedhave Faruk Fati Ozer do të mbahet ditën e hënë.